20 vjet pas, Komuna Ferizajt me homazhe ponderon dëshmorin e kësaj ane Zejnulla Zejnën. Për ta nderuar jetën dhe veprën e heroit të kombit në varrezat e dëshmorëve në Ferizaj, morën pjesë një numër i madh i qytetarëve, bashkëluftëtarëve, familjarë, si dhe zyrtarë të institucioneve. Derisa vendosnin kurora lulesh të fresta pranvarit e dëshmorit, bashkëluftëtarët e Zejnulla Zejnës kujtonin shokun e tyre si djalë trim e me virtytet e larta njerëzore. Zejna si ri nuk rënde ndjenjat patriotike, nuk e lanë rahat që të rënde në gurbet, por u këthyë në atëj, vesh uniformën e ushtrisë shërimtarë të Kosovës dhe u përbal, bal për bal me armikun. Misioni i dëshmorëve ka qenë, ata jetën e kanë dhënë për liri të Kosovës, për punësim, për kushte më të mira të rive. Që momentalisht nuk janë? Se nuk, ato i mungojnë, plotësisht. Me dhembje dhe krenari për vjetorin e 20 të rënjës dëshmorit Zejnulla Zejna e përjetuan edhe familjarët e ti. Krenaria është, përgjithësia e jemi ka qenë gjithmonë me konë shembol që jam familje dëshmorit, mos më lëshu në aventura, dhe këse, edhe piklimi është, humbja është. Kur realizuam aneti, po gjithësoj se pas 20 vite do të fillojnë, kanë fillu gjanat, vinë vend, që ka qenë një anarhi, ku ma shumë jenë pasaru familje se sa arka shtetënore, e nishë një vend ku familje janë mas pasora se shteti, a shtetë nuk është stabil dhe nuk mund të qëndrojnë në komë vetë. Rafis Sediu, kryetari OVL-s së UÇK-s në Ferizaj, me këtë rast tha se në këto momente kthehemi në kohë duke kujtuar sakrificën e luftëtarve që dhan jetën për liri. Kujtojmë kohën kur me këto dëshmorët ishmi bashkë në istikome. Ishmi bashkë me ta dhe thuja shumica prej tyre në durët e tona dhan shpirt, dhan jetën për këtë ditën e sodit. Prandaj këto momente nuk janë të lehta për neve, janë jashtëzakonisht rëndësishme. Por në një mënyrë ja kenimi pak më lehtë, pasi që Kosova gjithherë ka dhënë dëshmorë, në gjitha etapat kohore, por ato dëshmorë nuk patën fatin të arrinë këte që arrinë këto dëshmorë të sodit, pra këto arrinë atë që ne sot pegëzojmë këtë kohë. Sa jemi të kënaqëm me këtë gjendje, ne si veteranë, si popullate, kam bindje se kemi pritur pak më tepër, që shoqënia do të jetë pak më organizuar dhe do të interesohet pak më tepër, qoftë për veteranë, qoftë për popullatë, qoftë për gjitha shtresat. Por më sa duket në kohët e fundit disa gjëra kanë dalë prej rënit. Kanë dalë prej rënit pasi që udhëheca jonë disi nuk është harmonizuar në veprim. Dhe kjo mos harmonizim në veprim, sikur në raport ndërkombëtare ka përkeqësuar gjendjen tonë. Prandaj është një kërkesë e jamja e shokëve të mi të luftës, ta quajmë namën edhe të kryenit që kanë vdekur sot që të harmonizojnë qëndrimet dhe të veprojnë ashtu siç duhet vepruar për të mirën e këtij populli, edhe për atë që dhan jetën këto dëshmorë. Dëshmori Zejnulla Zejna nga Sojeva Ferizajt ra heroikisht në betejën e Pashtrikut, ku pika strategjike në kodrat e Pashtrikut nga UÇK-ja i hapte rrugë NATO-s për të nisur më lehtë dhe më shpejt operacionin tokësor ndaj Serbisë.